Unë po flasë për gjuhën po, e pikturës. Nuk e afron do me tjetër. janë ti i ke marrë nga letërsia, ti i ke marrë nga tekstet. Pra, nuk janë të pikturës. Pa, edhe titullin e ekspozitës e ke marrë nga tekstet, nga letërsia. Dhe ju e të vine e përstrojnë. Po këtë do të kështë një titull. Kjo, kjo piktura, edhe unë nuk e me mësë që i ka më në emërin kësaj. Duhet të hapë... Marta. Po, kjo është pa. Marta. Uh -huh. Edhe unë duhet të hapë që të është, sepse unë mund t'i vedhe një emër tjetër, se kjo një emër e ka, <laughs> Kjo një emër e ka. Po mu më intereson të e ki njërzit të bënë një loja shokirizimi në të rrinë në tyre. Mm -hmm. Do që të kuptonin që, që vërtet janë të varfre e shu, por nga këta mbin një loj shenjë Unë nuk po thejmë se këta do bëjnë apostës se këta se kanë bëjnë fare. Jo, shiko, është, është si puna e e një gjuhë me ekonomi që zgjedh një, një shkrymtar, gazi. Për shëmbull, a i nuk arrin të japë gjithë informacionin e mund shumë për një personaj. Fjalla vjen për Jul Cezari, nuk është e thënë që të thuet shdoj gjë, që ti të kuptorë se cilë është Jul Cezari. <të> dhe në këtë rasun e kisha këtë të gjë, që më duket një element që është shumë i hapur, në më thënë, Aureola, është shumë i dukshëm. Shëko, nuk thëmë se ti s'ke pak farë dë <të> Po i nuk duaj që pa, të, jo, të, sekund, të një atë drejtë. Po jo, i sekundë, minutë, kjo është pjesë e bisedës. Kjo është është e perceptimi, dani. Pjesë e bisedës, se unë, kur doja të javija aureolën, nuk e kam vënd gjatë pikturës. Masë i kishë ambaru komplet ciklit, muaj e fundit e kam un, i kam vënd gjitha, unë i morë një nga një dhe i vje, i damë <laughs> me ora të gjithë. Dhe pyëta, edhe mi këtë mi, ta afer, që e ditin, e të javija ora, po vërdja më shumirë. Por, ajo që ishe kryesore i bërë një shumë përshtype që aureola këta do identifikonte, do t'a ngrente ekspozitën në një statë lartë, jo pikturën. Unë po t'ahe që aureolën, piktura ime nuk lëvis fare. Pikërish pra? Fare, nuk lëvis. Tani, mua më shqetson aureola dhe tituit, me emrat e shentorve, sepse e bën bën disi më sentimentale. Për shkërish, po do t'ja për që i drejtim, si do t'ja për... Bën më sentimentale, bën më popular, më unë ashtu dhe kështë dëmë pa tim. Do më gazi ka dalë, ka dhënë kavaletri, po pikturon një njerit pas tre, edhe miru pashë, ja, unë zëhet bëjë këta. Unë zëhet bëjë njërës pas tre. Bërë... Kështë qëndrimi ideologjik i autorit, si ta shuaj? Gjdo vepër e ka këta të gjitha të art art action, dhe, pra njerës që të thonë artë për artë e kështu, dhe artë i për artë e ka brënda, e ka brënda e vetës vetë. Jo, muanë vjenë një që ti e mbronë në pozicionin të. Jo, jo, intern, jo, jo po është e pa mundur, uh -huh. është e pa mundur që ti mos ta vështonë, ti do vësht një krimës. Në fundës fundë, edhe fjala shinteri të knede ka hyrë gabim, se ne lidhëm shumë me një gjithë shpirtërorë Shqiteria është ajo që quaj sakro, që sakro. Sakro do të të pjesë e vequar. Do mënë, ky dashi këtu do bëhet kurban, është er sakro, do mënë, është veç nga tufa. Mm -hmm. Këta i janë sakro, këta i janë të shqitru, janë veç nga tufa, po ta marrës nga janë. Sepse ne mendojmë që sakro është edhe jo, që kur shkonë babaj në një familje, është kërëtaj mamaj në zirë pjatë më të mirë në babaj, dikur. Dhe <laughs> vëtëm, është sakro. Ajo, ajo karike, nuk ullë të si asjeri, ullë edhe në babaj, është sakro. është pjesë e ndarë nga të tjerët. Edhe këta janë pjesë e ndarë. Por, me janë të përbuzën një jetë, unë dohet i bëjë që këta nuk janë të përbuzën në, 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 në veprën time, mm -hmm. në studion time. Ciklet e tua të viteve të fundit nuk janë vetëm një ushtrimi artë i mjeshtrisë teknike të të pikturuarit, po që kanë dhe këtë vagon dje <laughs> nga pas. Nëse do t'i referoshim disa veprave të artit botror që kanë brënda ose që sielin këtë, këtë raport shkaktojnë këtë këtë raport dje shmërie me, me shikusin marim për shumbull një piktor që ty të pëlqenë shumë, që është Rembrandi në historinë Më e... shumë Jo, marim për <laughs> okay, shumë, marim mera. një vepër konkrete <laughs> Uh, unë e kisha nuk e kam primtuar, por titullin e veprës, sepse është një vepër që është komentohet edhe nga studiusit, verbimi i Samsonit, kjo vepër diskutohet për efektin e fort me gjuntimin që i bëhet një personajë si Samsoni, me agresivitetin që drejtojnë ndaj, i shkaktojnë pra trupit, trupit njërzorë, Po janë edhe një mori veprash nga arti i kryshterë, që po edhe nga Michelangelo, që kanë të bëjnë me vajtimin e kryshit ose me kryqizimin e kryshit, ku këtë empatia, ndjesh mëria është këtë tash, e pashmangshme. Këtë doja unë të bëja një ndare shumë fort, unë doja të, të bëja një... Aore, ola, këtë kishe problem, që mund më qonë dhe mu të kë piktura religioze, mm -hmm. unë këtu doja të stakoja. Unë s'ka punë fare me piktura religioze këtu. Kjo është shumë civile. Si, si, si piktur, si tem, e shumë civile. Ajo aurola e qonë pak rezikun atje, prandaj edhe unë tentoj i ta bëja thjesht një, një, një filigram. Bëra mi i vura aurol. Dhe, kur kujtoj sot, Elsa, pa? unë ka bërë disa tema që se ti dhe e piktore si bëtërore të tjithi të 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 jo, të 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 nga fuqia, nuk të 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 Spara jam bërë, kërë kam bërë ekspozitë në taso, kam thënë, nuk ka një, një piktor në botë që ka bërë një ekspozitë të plot për mikun e vetë. mund të ke të bërë një piktur, të piktura, po jo të plot për mikun e vetë. Edhe për këto, unë nuk ditë këtë të bërë një, një, një cikl të, të tërë me... Atër, unë po të përmënd, të po përmëndë përmënd disa nga temat të cilave ti ju ke kushtuar një cikl të plot, no. që është instinkti, egoja, mëkati dhe më thonë, konkretisht në ekspozitat personale që ti ke hapur në dhjetë vjeqarin e fundit, Nostradamus, Black Box, Icarus, i... Simbolon, Molla, Natura Morta, pa, pa. Taso, Lutja, Dhoma e hapave të humbura, Noe, Noe Kalon Grua, është një përjashtim, është një diska tjetër. Pra ku e ti meresh me këto që janë ndjesit më të më të pashprehura, zakonisht, manifestojë në sielin e njerëzve, por që nuk, nuk artikulojë në mënyrë të, të drejt për drejt e të qartë. Unë, unë e kam menduar të, edhe kam të në këshu, kjo ndosë, mua më ndosë, nga që nuk e kam kësideruar kur pikturën si një objekt zbukurus shpia. Po t'jetë një objekt zbukurus që e këtë t'jetë, shumë e bukur, nuk diskutohet, një dritare, një vrim në murë që është një pezar, që është natyreqet, këj guzhina, tjera, tjera. Unë ja marë me tema që këj janë të rënda, që janë shumë të rezikshme, do në që i afronë ati limitit që piktura mund të të shkatrojët edhe mund të kalojë, do në të thjeshtë idea të këj tjerja e fjallës. Ate që ne e bënë tërko sot, në e më shumë torë fjallën se sa gjyrën, penerin, ekspresivitetin, kompozimin e të tjera, tjera. Sepse bën për shtypje, pikërish kjo gjë, dhe kjo është e reziku kësaj, si dhe aure ola. Unë, duke mos e pasur pikturën si një objekt zbukurimi, gjithmonë kam shkuar pikërish kjo këto tema, që janë të rënda.